Bashkia Devollit prerë të parë është duke ofruar shërbime të integruara të kujdesit social dhe shëndetësor në shtëpi për personat vulnerabël. Bëhet fjalë për përmirësimin e cilësisë së shërbimit për persona me aftësi të kufizuara me statusin paraplegjik. Një ekip multidisiplinar me një punonjës social, një infermiere dhe mjekun fizioterapist, Joan Kaçoli, kanë ofruar shërbim në familje ndërsa janë shpërndarë edhe 55 karroca invaliditeti për t'u lehtësuar atyre lëvizjen. Që prej muajit mars, Bashkia Devolli ishte një nga bashkitë e përzgjedhura nga UNDP Albania për të mbështetur shtresat në nevojë sa I përket më tepër kategorive më e pakë. Pjesë e kësaj marrëveshje ishte dhe ndërtimi një qendre multifunksionale që tashmë ka filluar të ndërtohet në një prej lagjeve që ne kemi këtu në qytetin e Bilishtit. Si fazë e parë, marrëveshja konsistonte në zbatimin e një projekti që ne duhet hartonim për këto shtresa. Nga ana jonë, u mendua që pjesë e projektit të ishin personat me aftësi të kufizuar. Me nënshkrimin e kontratës, neve filluam këtë projekt të zbatonim në tre faza. Faza e parë përkonte me evidentimin e familjeve në nevojë sa I përket pasis së tyre në këto familje të personat me aftësi të kufizuar, ku ne evidentuam në të gjithë bashkinë Devoll, në të gjitha njësitë administrative, rreth 55 persona. Më pas, pasi u shpërndan në të gjitha këto karroca në këto familje, filluan faza e dytë dhe faza e tretë, ku në bazë të vlerësimeve që u bën nga fizioterapisti, u bë mundur dhe marrja e shërbimit të fizioterapist të secilit nga këta persona në banesën e tyre. Specialistja e sektorit të mirëqenies dhe kujdesit social në bashkinë Devoll, Ariana Oxhallari, bën me dije se gjatë këtyre vizitave në familje, identifikuan edhe raste të tjera të personave me aftësi të kufizuara, për të cilët janë plotësuar dosjet përkatëse dhe dokumentacioni është duke u shqyrtuar në komisionin e KMCAP para tetraplegji në Tiranë për të fituar statusin dhe për të përfituar ndihmën që u takon sipas parashikimit të ligjit, ndërkohë që është planifikuar edhe ngritja e një qendre multidisiplinare ku do të ofrohet kujdes social për çdo banor të bashkisë Devoll. Kjo ndërhyrje mbështet 6 bashki për të planifikuar, administruar dhe zbatuar modele inovatore të shërbimeve të integruara të kujdesit social dhe shëndetësor. Nga këto ndërhyrje përfitojnë rreth 10.000 qytetarë.